Jo, më ka tradhtu, pas 18 vite. Mas 18 vite tradhtoi, qysh e more vesh? E mora vesh, po nejse, e dihen senet, hiç pa folë, se tradhtia del në shesh pa tjetër. Janë aventurierët moja shqiptarët. Po nejse tash se pi katunit kanë dalë edhe tash po kanë qef një jetë më të mirë, se janë bo ma shumë se evropian këta. Keshe janë bo, se ndryshe jo. Qa mendon ti, qa ju kishe thonë? Ju kisha thonë që jo, në të bon pak ma serioze, pak jo tradhtare mu bo, apo kupton? Një pyetje? Një pyetje? Jo, faleminderit. Why don't you talk? Një pyetje? Një pyetje shumë e thjeshtë. Përshëndetje, jemi prej emisionit 05. Pyetja jonë për sot është, e, cili ish kon profesioni jo që kishe bo nëse të kishe ardhë mundësia me zgjedh më kthy edhe një herë këtë i ri 20 vjeçar? 20 vjeçarën? Po, s'po di be shka me thonë, shka kishe thonë ti? Po, qa kishe dashtë, qa ëndrron diçka? Po, ndroj dhe me thonë, veç netën me pas dhe me thonë, a? Po, edhe me pas aventurat si kom qef. Që to që tash si në Kosovë, që po vonë me që to shqiptarkat. Se po thu? Pse janë, pse Për shembull, cilat aventura? janë aventurierët moja shqiptarkat. Po nejse tash se pi katunit kanë dalë edhe tash po kanë qef një jetë më të mirë, se janë bo ma shumë se evropian këta. Keshe janë bo, se ndryshe jo. Qa mendon ti, qa ju kishe thonë? Ju kisha thonë që jo, në të bon pak ma serioze, pak jo tradhtare mu bo, apo kupton? Se jeta shkon se tradhtaren as Zoti se don. A të ka ndodhur ndonjëherë ndonjë rast një jetë që je ndi tradhtum ose që ke tradhtu ti ndonjëherë? Jo, 100.000 herë. Po dhe apet jam kum bo hallall aty, në nuk e kum thonë du mo hak mirë, po Zotit ja kum lonë këtë punë, shumë ma mirë është. A ki ndonjë rast që të ka metë në kry, të ka prek shumë edhe mezi ke dalë prej asaj situate? Po, kum dalë prej asaj. Nejse, kam kalu ferrin personal edhe dhimtën moti e kam kalu e. E qysh, e, qysh dole, qysh arrite me a? Arrita me dalë që ashtu se, po njeri që tradhton s'ja vlen mu mërzit për atë njeri. Ai Zoti e dënon atë njeri, s'ki nevojë ti mu hak mirë ndaj atij. E ti a ke bo ndonjëherë tradhti n'jetë? Jo, kur hiq. Une as nuk më bas, kur nuk boj, se jam fetar, fali pesë kohë namaz, edhe kam frikë Allahun e kam. Që një ditë do të dal përpara Allahit. E cila u kon e, lidhja ma e gjatë që ke pas me thonë, ose 18 vjet. 18 vjet, tash a je me ta? Jo, më ka tradhtu, pas 18 vite. Mas 18 vite tradhtoi, qysh e more vesh? E mora vesh, po nejse, e dihen senet, hiç pa folë, se tradhtia del në shesh pa tjetër. Po, Qysh reagove? kur gjoj, veç kum kesh, kum thonë merri teshat edhe hec. Adios, që mi djema. A jeni kon të martuar? Po, A keni fëmijë ose diçka tjetër? Mas dy fëmijëve të ka tradhtu. po mas dy fëmijëve. Po tash jam të e kërku një më të mirë se ajo. Po inshallah do ta gjoj, Allah akbar. Inshallah. Fëmijët a i man ti a i man? e, Herë me mua, herë me nonën e herë me kahmos, po. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit. Të më qoftë.